Në vorë, Kryeministri Edi Rama inspektoi fazën e parë të ndërtimit të infrastrukturës që i paraprin nisjes në 10 ditëshin e parë të tetorit të ndërtimit të 404 apartamenteve të reja. Meraku i Ramës është rikuperimi i kohës së humbur nga mbyllja e pandemisë. Po këtu do keni problem. Do keni problem, se Ramgeti është nga ndërtuesit më punëtorë dhe më të shpejtë. Problema ka bërë gjithandaj ambient. Ky është thyer si i gjithë rekordeve të afateve dhe ajo që është më e rëndësishme, i bën shkeleshko, po i bën tamam. Dhe prandaj edhe e përjashtuar nga partia i përcaktuar, kanë rehabilituar dhe ne. Ëh?